Do të shkojmë tani në Amerikë, në fakt me një personazh interesant, sikurse është edhe shqipe ulaj me origjinë nga Mali i Zi, por që ka ndërtuar jetën e saj tashmë atje dhe ka krijuar dhe familjen. Shqipja na sjell dy kukulla shqiptare. Bëhet fjalë për Albanën dhe Albanin, të cilët i preferojnë jo vetëm shqiptarët, por edhe të huajt. Mirë se vjen shqipe, kënaqësi që të kam bisedë. Faleminderit që më ke thirrë, si e Florim. Unë jam mirë shqipe dhe jam shumë i lumtur që ti ke një emër shqiptar, edhe pavarësisht se jetën tënde e ke ndërtuar atje, nuk e harron Shqipërinë. Sa vite para e larguar? Jo, fakt nuk e harroj, vetë jam lehë rritë këtu në New York, print me kanar prej Mali i Zi, prej Malti e Male, kanar në 74 në duket, edhe gjithë mund kem fod shqip në shpi, kem hangër tenat shqiptare, gjithë ka, atë pak anglisht kam ditë kur kam fillu në shkollë. Edhe ashtu kem gjithë mund kem fillu festat dhe e kem di traditat shqiptarve. Kur jam martua dytën herë, se jam tenë martua me i herë për para, ta që si më të me pa vajzën teme Stella. E përshëndes. Po, e kam jetu në Kaliforni për disa vjetë, e jam martua me Amerikan, edhe kur anë le Stella, e kam tha me veti se duhe edhe me rritë ta me traditat e me ditë gjuhën e kulturën e gjithka me ditë e mos më tretë. Dhe dhe në shumita këtu në diaspora, a shumë këllaj me hup traditat e me hup gjuhën e jam shtu, kem marrë këtu në New York. Si e ke ruajtur ti Shqipen, si e ke mësuar ti Shqipen nga qmirë? Në shpi, nana e baba em, kanë po gjithmonë Shqip. Atë kanë ditë i fjallë anglisht, halalë këtash, mirë bov din anglisht, për ta në kohën të falë shqip në shpi, janë shtu, edhe këtu në komuniteti në New York janë shumë shqiptarë, edhe janë shtu. A bëhesh me shqiptarët atje, mblidheni me njëri tjetërën? Po, që dhe mos po këtu janë shumë shqiptarë, bëllin, në kishë, në gjami, në dazma, në funeral, gjithë ku e keni shqiptarë, kanë shumë biznisat këtu, restoran, organizat, e organizojnë festin. Vajzës si a ke vënë emrin? Kjo emrin e ka Stella, ele kam e vajzë tjetër dy vjeqare, ajo ashtë emrin Zana. Stella dhe Zana, a? Po, përse këto emra? Më fal? Përse këto emra? Përse zgjodhe këto emra për vajzat? Për Stellën, gjithmonë e kam pasin qef atë emrin Stella, e për zanën kur ka le, kam thanë, kam da me qitë ma shumë si shqiptare. A, dhe zgjodhe një emrë shqiptarë për të? Po. Më thuaj pak për kukullat, si ke kryuar kukullat? Për kukullat, qërma, ta shë e kam godit marri, shto se e kini pa tjetër. Asa bugur, po? Me 2020, a kena dhe në pandemik, tjetin, ele kam hup punën, e kam pas shumë ko në shpi, ele e kam pas vajzën në shpi, e kam këqyr, e kam lup gjanat që janë për fëmi shqiptare, me pësu gjuhen, me pa vetin, me pa kukullat që janë veshën në kom shqiptar. S'kam gjithë gjanë, kam ljupë në internet, s'kam gjithë gjanë, e kam tha me veti, hajt njësë, s'ka njësë kush bella për njësë vetë, biznisin, edhe jë mështu kam vazhdua. Edhe i kryove këto kukula më pas pse au vendosaj emrat Albana dhe Albani? Ka që emrë tipik shqiptar, edhe si e ke kishe punuar më përpara me kukulat në njëherë? Jo, asë kur njëherë kam punuar me kukulat, bë janë shtu, e kam pas, si me thanë, entrepreneurial spirit. Pra shpirtin e si përmarjes? Po, e kam pas i organizat për para kur jam kënë në Kaliforni për gra, called Women Empowered.
edhe janë kënë non-profit organization. Po. So, gjithmonë e këmë pas në veti me njës t'i qka për veti. E tërë kam thënë, nuk kam experience me kukullat, but ja shumë mundi me pësua, me ban research, e me ban, you know, kam pas i graphic design.